Të ndëruar vëllezër besimtar, motra, me lejoni të gjithëve në emër të Këshillit të Bashkisë Islame në qytetin e Pejës, në emër të profesorëve, në emër të Egzonit, në emër të imamit të xhamis, kushtrim efendiut, të gjithëve t'ju bojmë për hajër festën e Kurban Bajramit, Egzofshit me dashurit të familjes të juaja. Për hajër.